Mezonur e gjyrit të lartë dallgët kanë dhënë një delfin të ngordhur i cili ishte në gjendje të dekompozuar. Trupi i tij ishte mbi 1 metër 60 cm, por pa kokë, afërsisht 170 kg. Kanë banorët që ndeshën pas daljes në rrë. I pashpjeguar mbetet fakti që gjallësit i kishin prerë kokën. Të paqarta janë edhe shkaqet e ngordhjes së kësaj specie të rrallë, ndoshta nga ndonjë gjë të ndaluar me lëndë plastë luftarake në det, apo nga goditja e ligës së ndonjë mjeti lëndrues, por nuk përshtohet edhe mundësia e ndotjes së ujrave. Kota fundit në këtë sektor të bregdetit të Durrësit kanë dalë disa delfinë të ngordhur.